Etika dhe normat islame. Mustafa Tërniqi. Norma shtes rreth etikës së veshjes. Nga Ibn Umeri transmetohet se i dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: Kush vesh rrobe që tërheqin vëmendjen, Allahu do t'i vesh atij në ditën e gjykimit një rrobe të tillë dhe do t'i vihet flaka. Transmetuan Ebu Davudi dhe Ibn Majah. Nga Muadh Ibn Enes el Juheniu përcillet se i dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: Kush largohet nga veshjet e mira për të ruajtur thjeshtësinë për hir të Allahut, kur ai ka mundësi të vishet ndryshe, do ta therrasë Allahu në ditën e Kiametit para të gjithë krijesave dhe do ta lërë të zgjedh çdo doj prej veshjeve të imanit. Transmetuan Ahmedi dhe Tirmidhiu. Nga Abdullah ibn Mesudi transmetohet se profeti alayhi salam ka thënë: Nuk do të futet në xhenet ai që ka në zemrën e tij një grimc prej mendje madhësisë. Dikush e pyeti: Po ku njeriu dëshiron të ketë robe dhe këpuc të mira? A i tha: Vërtet Allahu është i bukur dhe e do bukurin. Mendje madhësi është atëherë kur refuzon të vërtetën dhe nënçmon njerëzit. Transmetoi Muslimi. Nga Ebu Hurere shënohet se ka thënë: E ka mallkuar i dërguari Allahut burrin që vesh robet e femrës dhe gruan që vesh robat e burrit. Transmetuan Ahmedi dhe Ebu Davudi. Nga Aisha transmetohet se Ebu Bekri kërkoi leje të hynte tek i dërguari Allahut alayhi salam, ndërkohë që ishte i mbështetur në shtratin e tij, i veshur me pallton e saj, dhe i dha leje të hynte duke qëndruar në atë gjendje. Nga Xhabiri shënohet se ka thënë: Na vizitoi profeti alayhi salam në shtëpinë tonë dhe pa një njerëz me flokë të çrregulluara dhe tha: A mund të gjej ky diçka me të cilën mund t'i rregulloj flokët? Po ashtu pa dhe dikë tjetër me robe të papastra dhe tha: A mund të gjej ky njeri diçka për t'i la robet e ti? Transmetuan Ahmedi dhe Begaviu. Nga Adi ibn Hatimi shënohet se ka thënë: Shkovat e profeti alayhi salam kisha varu një kryq prej jari dhe më tha: O Adi, flake tej këtë idhull. Transmetuan Tirmidhiu dhe Teberaniu. Nga Jala ibn Umeje përcillet se i dërguari Allahut alayhi salam pa një burr duke marr gusul, i zhveshur në vend të hapur, andaj hipi në minber, e falenderoi dhe madhëroi Allahun, pastaj tha: Vërtet Allahu i lartësuar është i turpshëm dhe mbuluesi të metave, e do turpin dhe mbulesën. Kur të lahet dikush prej jush, le të mbulohet. Transmetuan Ebu Davudi dhe Nesaiu. Nga Ibn Abasi transmetohet se i dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: Jam daluar nga Zoti të rish veshur. E kjo që para se t'i zbriste shpallja. Transmetoi Ebu Davud Tajalisiu. Nga Ebu Seid el Hudriu transmetohet se i dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: Mos e shikoj burri në pjesët e turpshme të një burri tjetër dhe as gruaja në pjesët e turpshme të një gruaje tjetër. Gjithashtu të mos shtrihet burri me një tjetër të zhveshur në një mbulesë të përbashkët, e as gruaja me një tjetër të zhveshur në një mbulesë të vetme. Transmetoi Muslimi. Nga Aisha transmetohet se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut alayhi salam duke thënë: Çdo grua që heq rrobet e saj jashtë shtëpie, e ka shkëputur dhe shqyer perden që ka mes saj dhe Allahut të lartësuar. Transmetuan Ebu Davudi dhe Ebu Jala. Nga Ebu Hurere përcillet se i dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: Dy kategori prej banorëve të zjarrit nuk i kam parë ende. Njerëzit me kamzhik, si bishtat e lopëve, me të cilët u gjuajnë njerëzve, dhe gratë të zhveshura e të veshura njëkohësisht, të cilat ecin me ecje joshse dhe provokuese. Kokat e tyre duken si gungat e deveve. Ato nuk do të hynë në xhenet dhe nuk do ta ndjejnë erën e tij, edhe pse era e xhenetit ndjehet prej largësive të mëdha. Transmetoi Muslimi. Çfarë përfitojmë nga hadithet? Veshjet që tërheqin vëmendjen për nga ngjyra, forma apo modeli, pra janë ndryshe nga veshjet e të tjerëve apo nga tradita, nuk lejohet të vishen, sepse njeriu nuk duhet të bëhet shkak për tërheqjen e shikimeve, vëmendjet e njerëzve, fjalët e tyre dhe as për vetë pëlqim. Një njeri që ka mundësi të vesh rroba të bukura apo më të shtrenjta se sa të tjerët, por vendos të vishet më thjesht dhe tregohet modest, do të ketë shpërblime shumë të mëdha në ditën e gjykimit. Edhe në rastin kur njeriu vesh rroba të bukura apo më të shtrenjta se të tjerët, jo me qëllim mendje madhësie, por sepse i pëlqejnë veshjet e bukura dhe të hishme,
nuk ka bërë gjuna kur vet Allahu e do bukurin, por veshjet më të thjeshta kanë më shumë shpërblim. Është ndaluar në formë kategorike që mashkulli të vesh, veshje femrash dhe femra të vesh, veshje meshkujsh. Secili duhet të vesh rrobet që i përkasin natyrës me të cilën e ka krijuar Allahu. Hadithi që tregon se profeti alayhi salam kishte veshur pallton e bashkëshortes së tij Aishës, na mëson njëkohësisht se burri mund të vesh në shtëpi dhe jo jashtë shtëpisë një rrobë të ngjashme, si palltoja që janë rrobe të përgjithshme e jo të veçanta, të femrave dhe anasjeltas, për të ruetur nga i ftohti, për të mbuluar, e të tjerë. Muslimani nuk duhet të mbajë varse ose të vesh rrobe të cilat kanë shenja apo simbole fetare të feve të tjera, edhe sikur të mos besojnë ato simbole. Muslimani e ka të ndaluar të qëndrojë i zhveshur apo të ekspozojë pjesët e turpshme, auretin përpara të tjerëve, qoftë në vende të mbyllura apo në vende të hapura. Edhe në rastet kur qëndron afër me njerëz të afërt, nuk lejohet që të qëndrojnë të dy të zhveshur në një mbules, qoftë dy meshkuj bashk apo dy femra bashk. Ndërsa çështja e gruas, e cila heq apo zhvesh rrobat e saj jashtë shtëpisë në vende publike, siç kanë qenë dikur hamamet apo sot qendrat e ndryshme sociale, sportive e të tjerë, është përmendur në hadith të veçantë, sepse natyra e femrës është ajo që sjell më shumë ndikim negativ, prandaj është ndaluar në formë të prerë, pra nuk duhet të ketë lëshime. Të çështja e veshjes së femrave futen edhe ato të cilat vishen në mënyra apo forma provokuese, ku një pjesë e trupit mbulohet e një pjesë tjetër jo, apo veshin rroba të tejdukshme pjesërisht, ose mbulohen kryesisht, por ekspozojnë shumë qartë format e trupit. Të gjitha këto nënkuptohen në hadithin e mësipërm profetik. Përveç veshjeve të përmendura më sipër, janë të ndaluara edhe modele të ndryshme të cilat tërheqin shikimin e njerëzve, edhe pse një femër mund të jetë mbuluar. Bie fjala si ato femra të cilat vendosin mbules, por e lartësojnë mbi kokë, si të ishte një gungë deveje, gjë e cila tërheq shikimin apo vëmendjen e njerëzve të tjerë, pa shkak se ato mendojnë se janë të mbuluara. Këtu futet edhe mënyra e ecjes, e cila në varësi të veshjes provokuese, e shton më shumë ndikimin negativ.